Uajnë parë nga syri një eksperti kriminalist. Ajo që po dëgjoja me shumë vëmendje para forcin, kolegun, ishte shumë interesant. Sepse ne I kemi parë në dy statuse këta njerëz. Statusi imunitar, I të qenit në pushtet, I fuqishëm, I mbrojtur, dhe pasaj statusi I zbuluar, I pafuqishëm, I bërë target nga pushteti. Në momentet caktuara, kur humbasin këto ekulibra, prishen këto aleanca, fillojnë rivalitetet dhe pastaj këta sulmohen, këta shigjetohen. Dhe në këtë moment, ne jemi tek faza e dytë e targetimit, e shënjestrës, dhe e dëmtimit jo vetëm të këtij personi I cili nuk dihet ende sot se ku janë eshtrat, po e grupimit të tij, duke filluar që nga dritan prifti, ndjerë dhe ai, dhe një grupim I tërë të cilët përveç se ishin funksionarë të lartë publik, merreshin dhe me biznes. Kishin qenë më përpara, kishin pasur, kanë një background, kanë një histori, kanë një eksperiencë të lidhur me korporata, me ndërmarrje shtetërore, ku kanë qarkulluar me miliona e miliona dollarë, ëh, nga buxheti I shtetit dhe pastaj kjo sjell një pikpyetje të mëdha në derivatet e këtyre, si ka ardhur dhe është përftuar në bizneset e tyre, pra si këta kanë janë bërë biznesmen dhe më tej si këta kanë mundur që të mbajnë bizneset e tyre duke qenë njëkohësisht dhe funksionar të lartë shtetëror. Pra këto ky trekënd që unë përmenda, ndërmarrje madhe shtetërore, biznes dhe njëkohësisht funksionar, ka qenë një trekënd që ne kemi hasur shumë shpejt ato 30 vite në shumë prej qeverisjeve të këtij vendi, ku funksionarët të niveleve të dyta ose të treta vijojnë akoma dhe sot. Ju dëgjoni se mbas çdo denoncimi që bëhet dalin gjithmonë këshilltarë, të cilët në një mënyrë ose një tjetër janë të përfshirë edhe në biznese derivate pra të Karamuço, fondeve publike. Këtë që thoni ju, por ideja është A është kaq e lehtë në Shqipëri të eliminohet, të zhduket pa gjurmë një personazh I një profili të tillë, sepse Ferdinandin e tha pak më parë që mesazhet janë të dyshimta dhe do të rikthehem edhe tek mesazhet. Po mendoni që kaq e lehtë është të zhduket njëri me një profil kaq të lartë publik? Në fakt kjo nuk është nisur për të qenë një ekzekutim. Kjo ngjarje është nisur për të qenë fillimisht një debat I madh, sqarim diku në një vend të veçuar, më pas e kthyer në një pengmarrje. Më pas një forcë ose mënyrë për të shtrënguar, për të marrë diçka në këmbim, për shkak të kësaj pengmarrje, që mund të kenë qenë para, mund të kenë firmosur dokumenta, nuk e di, ose mund të kenë dhënë informacione të tjera, siç ka ndodhur edhe në shumë pengmarrje të tjera, që ju I keni transmetuar edhe në emisione dhe I keni ndjekur gjatë gjithë këtyre viteve, edhe më pas është ekzekutuar për të humbur çdo gjurmë, dhe është fshehur, kufoma. Pra këto vijnë si pasojë e një plani të mirë menduar, një plani të mirë menduar I cili ka një moment fillestar ku çohet karemi, është quajtur karem, një person I cili e thërret, dhe më pas ky person gjithmonë ka një alibi që do të kalojë në të gjitha fazat e filtrave të drejtësisë për të hetuar, dhe më pas kësaj ky humb gjurmët komplet sepse e ka një alibi shumë të fortë. Gjë që punon në delaj shumë si kisha dëgjuar dhe lexuar asnjëherë këto mesazhe, të cilat kanë një mungesë koherencë të plotë në shumicën e tyre edhe të shifrave etj etj, një mospërputhje që vjen edhe nga ai fakt që unë ju përmenda, që grupi që mendoi ka një hipotezë që mund ta ketë pasur si peng personin, për një të ndjerin para se ai të ekzekutojë edhe të zhdukej, mund të ketë shfrytzuar celularin e tij për të krijuar një alibi të fortë për vetë. Kolegu, ndalim pak këtu. Dervishi, a ndani të njëjtin qendrim, ju e that pak më herët që mesazhet janë të diskutueshme. Pse I shikoni diskutueshme? Nuk është ky version, nuk është ky version. Gjithë kjo histori ka lidhje me mospagimin e borxhit. Pra, ai njeri që kishte borx, apo ato grup njerëzish që këtu kishte dhënë borx, nuk donin të paguonin borxhin. E pan këtë që po I binte, po I fek, po I mbyllë ylli, edhe politikisht, dhe kanë menduar në kushtet të pamundësisë për të paguar, sepse njeriu edhe mund të ketë pamundësi, si ka ecur ai biznesit, ka marrë disa lekë borxh për të bërë një biznes, por mos vlet biznesi. Lekët janë bërë për të bërë një ndërtesë madhe, për të bërë një furnizim pare të tjera, por mos më ka ecur. Mos I bëj dot me ato lekë. Pra un jam në pamundësi për të shlyer. Ka rast paralel. Un jam në fjer një rast paralel që ka ndodhur po kështu. Dhe ka ndodhur me të njëjtat Pra, si që kanë nisur këto së mësët, të dash 8-10, të dash janë 76, apo 8-10, për të justifikuar të familja që unë I kam këtyrë të një pjesë shumë të madhe lekësh, që mund të ishte edhe pjesa finale lekëve, e fundit e lekëve,
dhe është mbyllur kjo histori. Pra, përveç se është dukur personi, si një person që doja kërkonte më mbrapa lekët e doja kërkonte t'ia merrte etj etj, është mbyll dhe histori e borxhit. Me një gur, me një gur janë vrarë dy zogj. Të lutem, ju po thoni që ata që i kishin borx Eduard Belegut ishin më të fortë se pushteti, sepse Eduard Belegu në vetvete ishte pushteti apo jo? Ç'a pushteti kishte? Ishte njëri politik, njëri që ishte qëndruar pranë dy ministrave. Po jo, nuk kishte Eduardi. Eduardi kishte Dritan Priftin, po Dritan Prifti kishte rënë për vete. Tha, e sqaruam, këta kishin rënë, nuk kishin më këtë pozitë politike. Kujtoj që në kohën e Berishës parë, ku ra politikisht një figurë shumë e fuqishme asaj kohe, i mori krimi vajzën, ja rëmbeu, me një herë. Pra, unë këtu paralelizëm po të bëjë, këta kishin rënë politikisht, hetimi ishte hapur, shteti po e gjurmonte. Në të kohën kam parë, ndihnin Dritan Priftin edhe në Durrës, shërbimi sekret shqiptar, pjesa e Durrësit, ndihte Dritan Priftin se qa bënte, qa kishte bërë me probleme me energjinë elektrike, ndihje në Durrës, që unë se kuptoj pëse duhet ndihje edhe në Durrës. Shërbimi sekret grumbullonte materiale kundër Dritan Priftit në atë periudhë. Pra, këto kishin rënë dhe ishte momenti i durë për atë njeriu që s'donte t'i paguante borxhin, që unë nuk di si kanë rrjedhur ngjarjet në momentin se askush të di. Janë ka ca fytur, debatet janë bërë, por kjo ngjarje u shfrytëzua me njëherë me një mesazh për të justifikuar që ky mi dha mua lekët. Kjo është ajo që lexoj unë në gjithë historinë, kurse ngjarja e Firit është po kështu. Ta them me dy fjalë. Po. Zhdukët personi që u kishte dhënë borxhe. Kemi shumë materiale. U kishte dhënë borxhe dy vetave, dy miqtë vet, mendohet se janë bërbashk, kanë gjetur një killer, i kanë dhënë 20.000 euro dhe u vra. Dhe me njëherë një nga këta të dy që i kishin borxhe këtij, vajti dhe i çoi familjes fatura të falsifikuara, sikur ja kishte dhënë borxhet. Pra është e njëjta gjë, unë mendoj, në rastin e Belegut.